Grupe e tifozësh të Feyenoord dhe Romës, mbrëm në rrugët e Tiranës dolën me synime të qarta. Përplasjen me njëri tjetrin. Aq të papërmbajtshëm ishin holandezët dhe romanët, sa në zonën e 21 dhjetorit, një efektiv i forcave operacionale, nxorri dhe armën. Në rrugën Mustafa Matohiti, pre dhunës së mbështetësve të Feyenoordit, ranë dhe punonjësit e policisë. Tentuan t'i ndalonin, ndërsa shkonin për t'u përballur me rivalët, por u goditën me shishe qelqi, shkopin, gurë e sende të tjera të forta. Zona pranë drejtorisë së policisë së Tiranës dhe asaj në afërsi të Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit i përkiste tifozëve të Romës. Gurë, shishe dhe shkopin u përdorën ndaj efektive dhe prej tyre. 10 tifozë përfunduan në spital, ndërsa 60 të tjerë në komisariatet e policisë. Prej këtyre të fundit, 48 ishin italian dhe 12 holandez. Akuzohen për përfshirje në akte të dhunshme dhe kundërshtim të punonjësve të policisë. Të lënduar mbetën dhe 19 efektiv në krye të detyrës, një prej tyre u plagos me thikë. 4 automjete të policisë u dëmtuan. Të plagosurit pasi kanë marrë ndihmën mjekësore kanë dalë nga spitali, ndërsa 80 huligan italian u larguan nga porti Durrësit drejt Italisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.